أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فلندريمي تقن الله تمضروار باتش مشير الله تلوتيت متمير انشوش من محمد صلى الله عليه وسلم بفامين تي شوك تي دا تجيثة تا تسيلت كان ديك ون ديكين دا دوت وجدين تان ديكين روغن تيرة دي نديت نجيكيمي فلندريم الله نمضروار يتسيلي Në bëri pasues të kësaj feje nga mëmësia e zemrës temi falënderimit të takon ty o Zot dhe s'ka të falënderuar dhe të adhuruar tjetër në merit për posteje paqja mëshira Allahut lutjet më të mira më të sinqerta dhe më të përzemërta qofshin mbi Muhamedit sallallahu alajhi wasallam mësuesin e kësaj feje që do të çellojë gjasa ligjërat është nga mëshira e Allahut dhe çka do të gabojë është pe shejtanit dhe premje vëllezër të nderuar inshallah kush e mban mend më thon kjo ka qenë para Ramazanit kena folur më thon disa tre apo katër ligjërata të cilët tematika të cilëve kanë qenë për disa adhurime të cilat janë të lehta, adhurime të cilat kanë mundësi t'i bënë çdo njeri nga ne, por janë adhurime fatkeqësisht të cilat ose janë të harruara në mesin ton, ose nuk i llogarisin fare adhurime, ose i llogarisim adhurime, por ja, më thënë, jemi neglizhent ndaj tyre. Adhurimi i radhës, adhurim të cilin ne si besimtar duhet ta posedojmë, është i lehtë për neve, ndërsa tek Allahu subhanahu wa taala ka pozitë të madhe dhe ka nxitur si Allahu subhanahu wa taala ashtu edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është të mos mendosh keq për njerëzit. Të mos mendosh keq për njerëzit është adhurim tek Allahu subhanahu wa taala. Do të thonë të mendosh mirë për të tjerët. Është adhurim, shpërblehet njeriu për këtë. Jo vetëm kaq, jo vetëm që do të thonë është adhurim, por është nga mësimet dhe edukata dhe parimet morale të Islamit. Mendimi i mirë për të tjerët. Në esencë besimtari duhet të mendon mirë për të tjerët. Në esencë çdo besimtar e ka obligim të mendon mirë për të tjerët. Përderisa nuk vërtetohet e kundërta. Njëse kurse, më thonë ndinin gjykat, çdo kush është i pafajshëm përderisa nuk i vërtetohet kush, nuk i vërtetohet fajësia. Njëjtë edhe ne, dhe me thonë, ne si besimtar jemi të mësuar që të mendojmë mirë për njerëzit përveç në qoftë se vërtetohet e kundërta. Dhe ne, dhe me thonë, këtu do të flasim për mendimin e mirë tek besimtarët, se kur dëshiron të rregullosh diçka, kur tenton që, me thonë, të ngrisësh nivelin, njëherë duhet të ngritet niveli i pjesës e afërmet vetes ton, pastaj shkojmë më lart. Andaj ne këtë problematikë kena njëherë në mesin e kuj, këtë problematikë kena në mes të besimtarve. Pra ne besimtarët mes veti ballafaqohena me këtë problematikë. Pak nga besimtarët do t'i gjesh që mendojnë mirë për njëri tjetrin. Çdo herë, edhe nëse, më thon, themi ajo përveç kënë ka mëshiru Allah subhanahu wa taala dhe se ka sprovu me këtë smundje të zemës, por edhe në qëse dikuj i flet mirë për një besimtar, ai respekti më i madh që mund të përjetosh është që të dëgjon deri kur ta krysh, dhe pasi që ta krysh, të thot po, ama ti nuk e din. Ai e ka këtë, e ka këtë, e ka atë tjetrën, unë e di një herë më ka thonë një fjalë, pastaj më thonë edhe një fjalë tjetër, kështu me radhë, andaj, besimtari është si çka? Besimtari është si bleta. Besimtari e po shëqru si mirë si çka në hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, si kërsaj që punon me këndë. Me misk. Duhet çdo herë besimtari të jetë e mirë, çdo herë duhet figura e besimtarit të kera e mirë, tek ajo e dobishmja. E jo tek, do me thonë, tjetë si miza, ose tjetë, do me thonë, çdo herë çka i ndjek mangësit e njerëzve. Për ta shtu edhe më shumë, për ta shtu edhe më shumë vërtetësinë e asaj që u tha deri tash, do t'ja jap vetëm një argument logjik, do të thonë që ndërlidhet me Islamin. Edhe sikur të mos përmendet asnjë argument tjetër, mendoj se është e mjaftueshme. Zinaja është për një mëkateve, do të thonë një nga mëkatet më të mëdha në Islam, apo? Do thonë zinaja është diçka e madhe. Dhe është edhe domet i ka të mëdha, është arsye e prishjes në më thonë shëqëris, mos njohje se pasarëzve për hapje sa moralitetit e këshu me rath, që sjell tepër dëmë në shëqëri. Islami e ka shtërngu tepër, ka thonë që ti bëjsh dikuj akuz me zina, duhet që
Çka? Ta shifsh me sytë tu? Pranohet. Qose ti shkon me sytë tu dhe thu kush unë jam ai që dëshmoj e kum pa valla bila e kum pa filanin, do me thonë zina, ti goditesh, nuk të pranohet. Po mirë, dy veta s'pranohet. Tre veta me shku dhe gjithë me thonë kena pa filanin duke bo zina, nuk të pranohet. Pra është kusht që për këtë mëkat të madh të formojsh mendim të gabum në shoqërinë islame për një person ti kesh 4 dëshmitar të cilët një do të dëshmojnë se e kanë pa aktin e kryerjes, do të thonë të kësaj vepre dhe të gjithë jo duke se ka qenë ajo se ku pa pilar kjo jo, duhet shifet. Bile detalisht duhet shifet depërtimi i organeve që të paraqitet pastaj te gjykatësi ose do të thonë tek përgjeci. Pse e ka shtrëngu Islami atë shumë? A nuk don Islami ta lufton të keqen? Nuk don Islami ta lufton amoralitetin? A nuk është Islami kundër amoralitetit? A është kjo lehtësim për hapjen e dyrëve të amoralitetit? Jo. Po Islami ka parime, dobit shoqërore, pozita e besimtarëve, është e madhe në Islam. Është e madhe. Nuk është e lehtë të mendosh keq dhe të flasësh keq për një musliman. Edhe pse në mesin e muslimanëve është sot e lehtë. Por në parimet islam është shumë rëndë. Dhe për këtë, Allah subhanahu wa taala thot në suratul Hajarat, ajeti 12. Ja ayyuhalladhina amanu, ijtanibu kathiran min adh-dhann. Ka thënë që kemi besuar. Shumicën e supozimeve të cilët i keni për muslimanët, largojuni atyne. Po pse më largu shumicës? Ka disa supozime të cilat janë të vërteta. Allahu thot, largonuni shumicës së supozimeve sepse disa supozime janë mëkate. Të ndalohet shumica për shkak një pakicë të vogël, vetëm të mos nënçmohet personaliteti i muslimanit. Vetëm të mos nëpërkëmbet nderi i muslimanit. Vetëm të mos mendohet keq për muslimanin. Çteni bu kethiran, shumicës supozimeve largonani. Se disa nga jo shumicë, disa ka thonë ba, janë mëkate, nuk janë gjitha mëkatet. A më ka thonë largohet ndarë se s'është mëkat. Pse? Si kësë supozim do të shtije ty, çka? Ta nëshmojsh vlaun tëndë. Tja hu për vlerën vlaun tëndë. Flasë së shkesh për vlaun tëndë e këshumë rratë. Andaj edhe ka orë në hadithin e pejgamberi sallallahu aleyhi wasallem, që ka shënuar Bukhariu e trasmetën e Bukharera, thot, ja ku më dhën, fe inë dhën në ekvebul hadith, ka thonë, leni supozimet, që ka e keni për muslimant, leni supozimet, se supozimet jonë gënjeshtra më e madhe. Pse gënjeshtër më e madhe? Se ti kur gënjen, e din se je gabim. Edhe nuk mundesh ti me gënjeshtër me formu bindje. Kur diku është gënjen për filanin, filani e ka vjedh, shembo. Në vetën e ti, a ka bindja e se aje ka vjedh? Jo, e dinaj me vedi, e din se është duke gënjy. Po mirë, e me supozim, e shef dikon duke kalu, dhe nuk e shef topin, pas asaj, si duke ta e ka vjedh. Dhe çka? A formon bindje apo e ka? Do me thonë, e ka bindje sa i se ka vjedh. Jo, e formon bindje. Për këtë është gënjeshtra më e madhe. Se të formon bindje edhe mund të mos me qenë e vërtet. Andaj vëzër, prej parimeve të islamit, si që dhe ta shifën edhe ma vonë, është që të mendojsh mirë për muslimanët. Mos mendojsh keq për muslimanët. Parim është me mendu mirë. Dhe çdo herë, kur të vjen dhe një mendim i cili ta kundërshton këtë parim, ti gjesh rrugdalje që përsëri që ndrësh në parim. Dhe për këtë, kanë thonë djetarët, kur kanë folur, dhe me thonë për këtë qështje, thotë, Allah subhanu wa ta'ala, në këtë ajetë, dhe pejgamberi s.a.s. nuk në kanë ndalu neve veprimet. Nuk ka thonë, Allahu subhanahu wa ta'ala mos flit një kesh për musliman. Nuk ka thonë mos i shani musliman. Ka thonë ja ku më dhën
pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Allahu ka thënë, ishte një bu, këthira mi në dhënë, largonu një me supozimeve. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë, kujdes nga supozimet. Vetë supozimet në i ka ndalu Allahu subhanahu wa taala, që asë mos mu paramendu, mu shfaqe njëjta në vepër. Ndash vepër të zemrës të fitohet, të formohet bindje, ndash vepër të gjuhës që të formohet fjalë. Ndash vepër gjymtyrve që ajo, dhe me thënë ajë supozim pasaj të lindin nga jo, nga jo vepra. Andaj, Gazaliu thot vetë mendimi, do me thanë vetë supozimi që i kiti, edhe në që se nuk i thube fjalë, po formon vetën tonë dhe një bindje, e cila, do me thanë, të jep të jesh i bindur me një mendim të keq, nda një besimtari, pa arsye, pa fakte, vetëm me supozime, vetëm me mendim të keq, pa u vërtetuar shëriatikisht, është haram. Është haram, do me thonë, ke gjuna për atë. Vetë bindje në mbreshme, kërkujse ke kalzu. Nuk e din kërkush, por në vetën tonë dhe i ke formuat bindje për një person. Nuk e ke të argumentuar shëriatikisht. Ke mëkat për këtë. Ke mëkat. Sikur se kena mëkate për veprat e gjymtyrve, kena mëkate dhe për veprat e zemrës. Dhe veprat e zemrëve janë ata çka parimoret. Kur formohen mendimet, bindjet e mrendshme, pse janë dëmshme, pse ke mëkat, se nga ato në shumicën e rasteve lindin çka? Lindin veprime. S'mundesh ti me formuar mendim të keq, bindje të keqe në mbrentin tënde e pastaj mu sjell njëjtë me atë person për të cilin ti ke formuar bindje të gamueme, nuk ka mundësi. Dhe këtë e ka dëshmu pejgamberi sa oselem në disa hadithe. Ndër tjera është, me thonë, thotë pejgamberi sa oselem, i jakum vë dhënë, keni, dhe me thonë, kujdes nga supozimet, se, dhe me thonë, disa supozime, ose ka thonë se supozimet janë gënjeshtja më e madhe, pastaj thotë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, wala të hassesu, wala të gjessesu, wala të nafesu, wala të hasedu. Disa hadithe, çka janë të hadithe? Thot, mos e shpionjoni njëni tjetërin. Mos e përgjoni njëni tjetërin. Mos e urreni njëni tjetërin. Pse i ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam këta? Pse i ka thonë pasi që është përmend dhënë supozimin në fillim, formimi i mendimit të gabum? Pse? Se kjo ngjall vepra. S'ka mundësi, ti fillon me urrejt, dënë, zdënë, ti fillon me urrejt edhe fillon me shfaqat urrejtjen. Ti, që se fillon, fiton një mendim të gabum për dikant, për shembul, dikush formon mendim të gabum për dikant, se filanim duket se ky shkon me një vajzë, shembul. Që se formon këtë supozim vetën e vetë, çka lind nga kjo? Vala të gjithë sesu, mos shpiononi, mos përgjoni, a i rrin edhe e rrun tash, çka me bo? Mi vërtetuat idejën e vetë çka e ka. Për këtë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam na ka treguar se këto janë të mendimi i keq për musliman të shumë i rrezikshëm. Mendimi i keq për musliman është shumë i rrezikshëm se e prish shoqërinë islame. E prish shoqërinë islame. Për këtë, siç e përmenda fillim për zinan, ka rbo 4 vjet dëshmitar. A ka mundësi praktikisht moralizu kjo? 99.9% s'ka mundësi. Se shumica e zinave bëhet çka? Me dyrë të mbyllura. Ku ka mundësi 4 dëshmitar me pa? Me dalë, mi pa të i dalë për një moteli, shembul, edhe me shku në gjykat, tu mi thonë se kanë bëhet zina, tu 4 të dënohen ata. I lypet dëshmi. Pse? Që të ruhet shoqëria islame. Njëtë edhe Allah subhanahu wa taala në surën Al-Hujurat, ku pasi që Allah subhanahu wa taala ka thënë in ne ba da van ne ithm, se disa supozime janë mëkat, ku na kanë ndaluar nga shumica e supozimeve, çka ka thënë wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha, mos u boni shpion të njëri tjetrit. E njëjta që ka në hadith. Pse? Supozimi ta ngjall këtë. Dhe mos e boni gibet njëri tjetrin. Çka bëhet? Ati i lën dyshimi dhe mendimi i keq për filanin. Dhe fillon të arun situatën dhe gjen arsye, dhe çdo send e lidhen me atë mendimin e formuar. Që se dikush mendon se dikush lën kockë shembull, ose se dikush shkon me dikën zina,
Sa herë që e shef atë, duke shku në drejtim të ati motelit, a i ka shku paret mi prish. Ka shku paret mi prish, a i thot, e pashtu dalun, e kip shpesh shkan. Po në mirë, në që se ka mendim të mirë, në që se ka mendim të mirë, një në më kalzan, thot e kom pa një ndeshje, kom hy, thot, kazino më renda, kom marë uj, kom ble uj, edhe kom dalë ashtë, i kom dhanë ati që ka pa ndeshje. Tash, me pas të i dyshimi, thot e valaj, kom pa filanin të i dalë pi kazinos, bas ndeshje, kur ba aty që lova, edhe a i kish dalë, unë të kom thanë se lunaj. Pse, pi ka kalind kja? Pi formimit të mendimit në brendësin, dhe shumë të adini, shumicën e problemeve, qka e kena na, musliman sot, e kena të kësaj natyres. Se ne, duke qëndru, shëjtani këndaj në të regon, në me thonë ato planet, dhe ne bëjmë mendime, formojmë mendime me, dhe me thonë, mes njëri tjetrit. Gjdoherë, mu më lindë një dyshim për filanin, një dyshim për filanin, dhe pastaj unë e gjej arsye që, me thonë, ta vërtetoj atë mendimin temë, se zbën me dalu në gabim. Se kërkush thotë, valla, me ndova kesh për filanin, asë më dula ashtu. Ose i thotë vetit, a u dhubile, më shtana gjim, nuk është ashtu, unë e mendoj mirë. Shumicën e raseve njëri u bjenë. Se shitani normal, punan, edhe dopsia njëri u, dhe pastaj, du me thonë, kjo shfaqet, shfaqet edhe në praktik. Andaj, Pejgamberi sallallahu aleyhi wasallem, në hadithin Ibn Omerit, e dini, kur ka kalu pranë qabes, ka thënë o qabe, sa e mirë je ti, dhe sa e mirë është atmosfera, dhe më thënë rrëfteje, dhe sa pozit të madhe ke ti, dhe sa ndërë të madhe ke, thëtë vetëm se nderi muslimanit, është me i madhe se sa nderi jetë. Nderi qabes, është i madhe, ka pozit të madhe, për nderi, hurmetul muslim, dhe më thonë, a i hurmeti i muslimanit, është me i madhë se sa i qabes. Dhe në fund, thotë Pejgamberi sallallahu, aleyhi wasallem, maluhu, wa demuhu, thotë pasuria e ti, dhe gjaku i ti, dhe nderi ti, thotë dhe të mendojmë mirë për ta. Më thonë, dhe të mendojmë mirë për musliman, të hurmet i madhë, nder i madh që ja ka caktu Allah subhanahu wa taala dhe ja ka obligu, kështu ishte edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kështu ishte edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Rastin e Bibeltas e dini gjithë. Hadithi është i gjatë që ai s'ka pas kërkon Mekë, ka pas frikë për familjarët e vet dhe ka dërguar një grua me, do të thonë, me disa informata të njofton Kurayshit që ta zbut punën. E dërgon pejgamberi sallallahu alejhi vesellem Aliun, do të thonë me disa sahabi, kur vin, e thet Hatimin, thot, pse kët? Pse këtë? Ka thënë, ja Rasullallahu, unë ju gjithë keni familjen kabileve tu janë atje. Dhe ka një hatër, nuk ju dëmtojnë familjarët. Unë s'kam kërkant. Vallahi, thot, nuk e bëj këtë nga urrejtja dhe islamit, apo muhimi islamit, Allah në arrujt. E kom ba vetëm të zbus punën mes meje dhe atyre, qohet Omeri ka thonë, ja Rasul Allah, më lejo mu e pastroj këtë munafik. Ka thonë Pejgamberi sasem, ja. Thot, kë ka prezentu Bedrin. A s'ka mujtë Pejgamberi sasem, ka thonë, kë me nashpiju në unë eve? Me një heri ka gjetë arsye, ka gjetë arsye, qëfar arsye? Për mi arsyetuat, jo se, dhe me thonë, prezentimi i Bedrit, është luft. Po Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka dashur më mësu, më mësu Omerin, më mësu neve se kur ka hapësirë, mu arsyetu besimtari arsyetohet. Ka thonë edhe ai ka prezantuar Bedrin, ku më ditë Allah subhanahu wa taala ja ka fal ehli Bedrit keç ka kanë vepruar. Parim Islamin vëzë. Ku ka mundësi ta arsyetojmë besimtarin. Allah subhanahu wa taala kur përmend njerëzit e devijuar, e lidh edhe me mendimin diçka. Dhe për këtë kanë thënë një nga arsyet, dietarët kanë thënë një nga arsyet e devijimit të njerëzve, është edhe mendimet e këqija që ato i formojnë për njerëzit tjerë. Pse? Se kur formon mendim të kesh për dikën, pastaj ajo hapet.
Se ti thu se, subhanallah, ky sa i keq, ky sa i keq, ky sa i keq, ky sa i keq. Po ketë muslimant janë të qi. Për atë sot e dyën gjanë dikant, thot trektiu në me këto që ka thënë selam aleikum, më zboj kur. Po me kënë bënë ti? Jo, ama mirë me këto tjerë. Po këto selam aleikum të njojti tjana, vlo, veç e ta shta thot selam aleikum. A i njojti ashtë. Se nuk është selam aleikum, a i qka e bënë njëri unë mashtru, ose dhe me thonë. Qka bënë? E formon mendimin e gabum, dhe me thonë, nga një person, pastaj e me implementon të gjithë. Për këtë, ka ardhë në suratul Anam. Allahu subhanahu wa taala thot: "Wa in tuti'a akthara man fil ard." Thot nëse ti pason shumicën që kanë në tokë, çfarë bëjnë? Jo do luk, të largojnë nga rruga Allahu subhanahu wa taala, devijojnë. Cila është arsyeja pse devijojnë ata? In yattabi'una illa dhann. Thot ato vetëm se pasojnë supozimet. Ato janë pasues supozimeve. Tu më ka marrë mendja, kjo më duket se është kjo, kjo më duket se ka këtë kuptim, e kështu me radhë, formojnë mendime të këshia, dhe sa Allah na rujt, si ngri, do të thonë dikush çuditë, thotë si ka mundësi me deviju. Njeriu në fillim, kur fillon me pas mendim, fillon me dikon çka është i thjeshtë, çka në syrin e tij nuk ka shumë vlerë. Pastaj e hyp shkallën me besimtar të më të mirë, pastaj më të mirë, pastaj fillon me hoxhallar, pastaj fillon me dietar. Pastaj fillon me ato dietarët e umetit më herët, edhe çka bën? Kis bën kështu shit, këtë kanë blej, këtë kanë bë kompenzim kështu. Flet për dietar. Flet për dietar, thuaj se ato janë lojtarë të futbollit. Ky ka shit lojën, ky ka bë lojën, ky ka bë kështu. Pse arrin këtë drejt? Pastaj a mbetën në uzim kaj? Nuk mbetën në uzim. Se dietari thonë musliman kjo vepë nuk bën, thotë, jo, thotë unë jam këtu, çore, lejat, ato janë shit ato. Se kanë frikë Allahun, kjo se ka frikë Allahun, kush ka mejtë me pas frikë Allahun, ato që ka se njojnë Allahun. Pse formohet kjo? Formohet si shka i paragjykimi apo mendimit gabum, që ka ne e kena për njerëzit, pastaj implementojmë të këtë gjithë, dirisa njerëzit kanë arrit me pas mendim të keq për këndë. Për shok të pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, për pejgamberin sallallahu aleyhi ve sellem. Ma nuk i grupacione sot që jetojnë, që ka thonë se shpallë është dashë mi zbrit kuj? Aliu të radialon. Po qka? Pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem se ka të regu e kështu më rath, ose se ka të regu se do të me qenë Aliu Khalife. Pse ndodhë kjo? Burimin, a ka dikush i cili si ka fillu në start, ka shku të pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, ose të sahabët, s'ka, kërkush. Shu kanë fillu në dërmet veti, unë mendoj kesh për ty, ti mendoj kesh për mu, pasaj ngrisin pak më nark nivelin, pasaj asë njën i zbën, pasaj vesh unë jo musliman dhe një tre veta, pasaj edhe ato tre veta e largoj mbez vetëm unë musliman, në ruzull të uksor, edhe e këshu më rrath. Allah unë a përmej soft. Vezër, për këtë islami, jo vetëm që e kanë dalu mendimin e keqë, po kanë dalu edhe rrugë që të shpijen të kaj mendim. Gjithë rrugë e cila mund të të bënë, jo të formojsh bindje, të të paraqet mendim, thot ndale. Në suratul Hujurat. Ja, e ledhina amenu, inja e kum fasje, kum bin e bejin, fe të bejenu. O ju që keni besuar, që se vjen ndë një, jo i ndërgjeqëm. Fillimisht ashtu është. Me ndë një lajmë, vërtetoni. Të mos e godit dikon pa të drejt, pastaj të pendoni për veprimin që e keni gabu. Që e keni, do me thonë, vebrua, po që e keni formu. Andaj, që se të vjen dikush, që do me të njallë ndë një dëshim për dikon, dhe thot ka dale. Ti ke formu mendim të gabum për atë, po. Unë nuk toleroj hyrjen e këti mendimit të gabum të kune. Dëshmo ma shëria të kisht. Po unë e di, unë e kumpo një video e ishtë, jo, shëria të kisht. Si dëshmo e shëria të kisht, do me thonë, se dikush nuk është në regull, me shëriat. Po valon, si di. Po si ke formu bindje të gabum? Në qëfar panime shke formu bindit gabum edhe ti pastaj vazhdon dhe e shpërndon këtë. Andaj, shëria të kishë vëzër e kena obligim që ta ndërprejmë atë rrugën që në formon mendime. Për këtë, ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam hadithin e Buhariut dhe Imam Ahmedit, ku thot, a i cili thot janë shkatruar njerëzit, hu ahleku. Ajo është më i shkatruari, ose në transmitim tjetër, dhe me thënë lexim tjetër, ajo është që i ka shkatru. Nuk jepet hapësirë, kur vjen dikush me thënë, kësë bënë, ka dale.
Pejgamberi s.a.s.m. ka thonë ai që të vjen me të thonë, se këto zbojnë, ato zbojnë, ka thonë, ose ky është më i keqi, ose ky është arsye që i ka prish ata. Njënën, unë i besojmë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam. Pse kanë ardhur këto vëllezër? Për me ndërprer rrugën. Me ndërprer rrugën e formimit të mendimeve të këqija në shoqërinë islame. Nuk guxojmë muslimani me mendu keq për muslimanin. Çdo herë duhet me tentu, me gjet arsye për me arsyetuat. Si do të shifni, si shkam parosit generatat e para. Për pejgamberin sallallahu alejhi wasallam, si ka qenë pejgamberi? Kanë shuar këtë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, disa munafike kanë shoh. Dhe s'kan dasht me marr vesh pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, për ma shpine ka thonë e shkënë të pejgamberi në i thonë se ti e mirë. Sa e është udhën, ka thonë e është vesh. Që është për qëllimi, do me thonë, nuk është fjala e veshit, po ka thonë, pejgamberi është ashtu. Kur i thu, i fletë mirë, ai nuk të formon paragjikime në ty. Ai ta merë për mirë. Nuk thotë, valla, ka pasë për qëllim këte. S'ma tha. E ka pasë diçka, ja. E ka dëshmu. Allah ka thonë, o do në hajron në më ka thonë, kështu është më mirë. Pse ka qenë pejgamberi sallallahu alejhi ashtu? Kur i ka ardhi, kur i ka thonë, ja Rasulullah besova. U kry puna. Pejgamberi sallallahu alejhi ashtu, ka thonë, ke besu? Po, thuje shahadetin, ka thonë shahadetin, u kry puna. Kena, si të vjen dikur, Allah ke më duke, ti dëshim. Pse? Zi, syzat më të mdoja e kishtë. Haj tjetri, Allah, se ti dhe pi flizurës, një dëshim të nduket. Këtë tjetëri, pi veshjes në duket i dëshim. Edhe, a di si formohet kjo? Këtu e thot është i dëshim, edhe pastaj ne 15 veta dalim me bindje për jashtë. Nuk dalim me nduket. Ne 15 veta, sa herë shka vjen aj, erdhke, mire ka pasaj. Kjo 100% është ashtu. Pejgamberi sasem ka qenë pejgamber, kanë ardhë i kanë folë mirë, e ka ditë se mba shpinë e folin keqë. Pejgamberi sasem e ka pranua që i ka ardhë, që i ka arë për para. E me sahabeve. Ka thonë, dështë të dënjëni për juve qka? Oshtë marator në paracitjen, dhe me thonë në gjykat. Dhe une gjykoj si pas asaj qka? Qka e dëgjaj? Nuk thonë, vëllat, kështë shumë flitka, ka dhe një sen. Ja, qka e dëgjaj për mes asaj gjykoj? Ne e në ashtu. Mduket se e ka këtë qëllim, mduket se e ka atë qëllim. Për këtë Ibn Ashuri, kur flet, po kur të tregojnë rastin e si kanë qenë besimtarët më para në suretun Nur, kur i kanë bë Aishës radiallahu anha akus në derë, që kanë thonë besimtarët? Thotë Allah subhanahu wa taala në suretun Nur, bi enfusi në vënd el mu'minune, dhe me thonë besimtarët në vel mu'minat, bi enfusi im khajra, automatikisht si këda lajmi, kanë thonë, ifkën mobin. Valla, kjo është shpifje e qartë. S'kan guxu besimtar, ta lejojnë vetën e tyre të bimë poshtë, dhe thonë, valla, diçka s'është në rregull. Duhet mi shiku këtë punë, më shku ke pejgamberit, sa dhe ja, ka thonë, është ifkë. Gruaja pejgamberit, mi bokë si akuze, shpifje, më njerë. Kështu duhet me qenë ne për çdo besimtare. Dërisa nuk binë qka? Nuk vinë dëshmitarë. Dërsa nuk ka akusë. Kështu kanë qenë besimtarët. Dhe për këtë Ibn Ashuri, të regon, thotë, basë të besimtarët, ka qenë qka? Kur vjenë dë një lajmi keqë, me ndërprej me njëherë. Të munafikët, që ka qenë? Që kanë bo munafikët në kone, kur është bo akuza? Në gjithë e kanë pranu. Edhe ato doptit që kanë qenë e kanë pranu. Ka thonë, ka qenë, është parimi munafikëve, që kur të paraqitet për besimtarët një informat ose dezinformat, ato automatikisht e marrin arsye për të kapë dhe pastaj për të luftu kanë. Për të luftu muslimanët që realisht luftohet kush? Luftohet islami përmes tyre. Në rastin e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, ka një person, një prej sahabive, s'ka mund të më distancu për alkoholit. Dhe, basi është në bo haram alkoholi, kanë ardhë, goditje me kamxhik, ka ardhë në mesin, aty e kanë godit njani prej tyne, që ka qenë prezet, ka thonë, Allahu me malkoft, sa shpeshve vjenë e të dënojnë.
Sa e shte dalim e shofim këtë duke dënu. Ka thonë pejgamberi s.a.s. Mos e malko. Si pe alkohol pin? Ty qefja Rasulullah pin alkohol? Ka thonë mos e malko. Pse? Thotë se unë e dëshmëj se donë Allah dhe pejgamberi s.a.s. Kjo ka qenë e mjaftushme që me ndalu këtë me mendu qka? Me mendu kesh për atë. Slejohet ty, e ka gabimin, e ka gabimin, vë. E jonë është më mundu me përmirësu, me nxjerë nga jo, mundi mundën me të vete, a një gabim, unë një gabim, ama jo, me në shmu, jo, dhe me thonë me në përkambat, jo atë me nxjerë për islami. Sahabi ka qenë, ka thonë, mos e malka, e ka ndalu, pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Usame ibn Zejd, jo vetëm me muslimanët vëzër, shkoj e rastin. Usame ibn Zejd e dinin luft. Kanë qenë duke luftu dhe një prej mos besimtarve e zen me një qosh Usamja dhe nxjerr shpatën për ta mbyt. A i thot la ilaha illallah. Usamja mbyt. La ilaha illallah ti deri tash ke qenë tunel në luftu, tash thu la ilaha illallah. Kur e merr vesh pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka thonë qateltehu baden qale la ilaha illallah. Ka thonë Usame, e ke mbyt pasi që ka thonë la ilaha illallah? Ka thonë ja Rasulullah, ka thonë për frikës, nuk ka pas ku me shkumo, nuk i ka boaj këte, se ka qenë musliman, se të kishe dashë, kishe pranu ma heret islamin. A i ka orme na luftu, dhe unë e kum zonë një qoshe dhe kum dashë, dhe me thonë, s'ka pas ku me shku, s'ka pas gjithë tjetë, vesh la ilaha illallah. Ka thonë, e ka tel të uba dhe në kajle la ilaha, nuk i ka vu, nuk ja ka marë parasysh, pejgamberi sa selam arsvetimet. Ka thonë, e ke mbyt pasi që ka thonë la ilaha illallah, e ke mbyt pasi që ka thonë la ilaha illallah. Dhe disa ka thonë Usamja, thotë si kur të mos kesha e egzistu dherin qatë moment. Pse vlezër? Pse muslimani e merat dukshme. Sko s'keti drejt me thonë, Allah, une i ka pas për këtë, s'ta ka leju, pejgamberi sa osenë, me pse ka qenë mushrik. Ka thonë lajnë Allah, ka thonë stop, s'keti drejti me pare qiku. Pas ta e meret vesh, dhe me thonë, ka kush meret me ata, e ka për i mena, për nuk e ka për i mena këshumë rath. Andaj, duhet jena te për të kujdeshëm. Ne si besimtar, duhet jena te për të kujdeshëm edhe këtë. Omeri radiallahu anhu ka thonë, thot kur mos me ndo për vlaun tëndë keq, në qoftë se veprën apo fjallën që e thot, ki hapsir që aqesë është në diçka, dhe me thonë të lejume. Pam, dhe sa një prej dietarve, një shok i veti, ja ka thonë një fjallë të randë, duke se ka ndodhë me imam Shafiu në qoftë se nuk ka bëjtë, edhe i ka thonë, ma ban halal, se kom pas për qëllim të keq. Ka thonë, vëllahi, thotë, edhe me msha, e di se se ke për qëllim të keq. Të e neve mi thonë, ke frigallon, thotë, ke te frigallon, që? Ose mi thonë, më thonë, Allah të zoftë, jo në atë mënyrën në çmuse, se dhe njerë është problemi janës tjetër. Amo, bëndua, për të mirë, i vjen keq. Më flasim në mi thonë, dikuj, një fjallë të keqë. Andaj, Omeri radiallahu, e dini kush ka qenë? Omeri ka thonë, kur një fjallë apo një vepër të besimtarit mos e llogarit për sherr, nëse ke mundësi në hajër të gjesh vend. Andaj, dhe Aliu radiallahu anhu thonte, nëse e njef vllahun tënd me ndonjë, do të thonë, veti fisnike të mirë, për ndonjë fjallë të keqe, ose fjallë ditë njerëzve, mos e hudhat poshtë. Ne dëshmojmë se ato të cilët janë të mirë jashtë, inshallah mrenda dhe halama të mirë janë. Por që se dëshmote, e kundër të ajotojnë procese tjera. Sejt ibn Musejib, thot më kanë shkru mistemi nga sahabet, thot edhe më kanë porosit të mendoj mirë për vlezrit e mi. Dhe në që se kom më hapsir, që ti gjej hapsir fjalve dhe bindjeve, mendimeve të tyre, veprave të tyre, hapsir në halal, pa marë parasysh cilat janë ato, aty do t'jala vendin. Mos e zgjatim edhe shumë, cilat janë dobit e mendimit të mirë dhe si qërohemi. Dobit janë shumëta, në qofë se nuk ka dobi më të madhe, se sa vetëm rahatia e zemrës, mjaftan. Hiqpe edhe sevap mos me pas, vetëm zemrën shka ke rahat. A i cili mendan mirë për muslimanë, për njerëzit, a e ka zemrë rahat. Nuk ka shqetësim. Arsiton, këtë nuk ka urrejtje më rëndësinë e ti. Mendon mirë për gjithë.
Nuk ka, ai rrit rahat. Neve, ne, du me thonë, kush i plaki njerëzit tonë? Gajlit e huja. Këto i shkatrun, gajlit e huja. Pse ky, pse aj, si ky, si aj. Pse ky kështu? Më ndo mirë, tham dhe lila falë, fjartë mirë, që se ka dhe një keqë, mbyllë e gojnë, kaloje, mbyllë i sytë, që se mundesh me këshilu, këshiloje, që se mundesh bëndu o, që Allah ta ozonë e kështu më ra. Ama mësë të ngarkojnë vetën tonë me ngarkesat të cilët i ka ndalu islami. Më thonë qëtësia zemrës. E dyta është mbyllja e derës së sherrit. Kur formohet mendimet këshia, hapet edhe dera e sherrit. Se më njëherë ti pret me dalë diçka mu i vnu me atë, ose mu prish me atë, ose mu kap me atë, ose mi shahat, pas edhe e njëjtë ndodhë gaj, dhe kështu prish e shoqëria. E treta është shtimi, do me thonë, shtimi i dashuris dhe komoditetit në shoqëri. Qëse unë mendoj mirë për ty, ti mendon mirë për mu, ne kena kolaj, ndaq në bashkëpunim, do me thonë, do një projekt, ndaq në biznes, ndaq në çdo sen, ama në qëse ne kena mendimet këshia, çdo herë, ose ruhem për ty, ose thotë, valla, 100% ajmë vjedhëm, be ta vjedhë edhe unë. 100% ajmë mashtron, ta mashtroj edhe unë. Nuk formohet komoditet, rahati, qetësi, sukses në një shoqëri, në qëse në atë shoqëri, ka mendim të kesh njëri për tjetëri. Mirë, si ta përmisojmë gjendjen, e para është regullimi i zemrës. Kjo është smundje e zemrës, dhe zemrë është e smutë. Me shku ka i doktori zemrës nuk ta qetë atje, po tek mjekët e shëriatit, kjo është smundje zemre, që duhet mu shëru. Zemra nuk është kriju me të bu në atë gabimet dhe mendimet negative të cilat ne i të bëjmë për njerëzit. Nuk është bo zemra për këtë. Si mi regullu këte? E para është doaja. Për me regullu zemrën, e para është doaja, mi bo, mi ronë gjuj, mi ronë seshde, mi thonë Allah të Zotë, unë jam i dobet. Shejtani lunë me mu. Më shtin urrejtje mes muslimanve, më bon që ti urrej muslimanët, o Zotë ndihmon. Kjo është e para doaja. E dyta, në çka fokusohesh, ajo vlerësohet. Kjo është regull. Sa ma shumë fokusohesh në çka, ajo më shumë i jepet rëndësi. Në që se ti fokusohesh në gabimet e tjerve, gabimeve do t'i jepet rëndësi. Në që se fokusohesh në mirësit e të tjerve, mirësive do t'i jepet çka? Rëndësi. Të fokusohemi në mirësit e tjerve. Që se tek dikush shef do një gabim, thuj, e ka be këtë mirë, alhamdulillah. E ka këtë mirë, alhamdulillah. Njithja, logaritjat mirat, lenit këshia. Inë në hasenat, ju dhibnë se jatë, veprat e mira, i asgjësojnë të këshia. Logaritjat mirat, që shef të keqë, shko këshiloje. Ama jo me nëjtë në veti, me mbledh mendime të këshia për ata. Andaj, mirë, dikush thotë, po që unë e smujme, më vjen veti, më vjen shejtani, ma përzin. Sufjan e Thauri të regonë, thotë, mendimet e këshia janë dy lloje. Është mendim i cili cilët në përmendje, dhe kjo është nga shejtani, për këtë nuk ka përgjegjësi besimtari. Deri në momentin kur e bën bindje në zemër, kur ja qilë dyrët e zemrës, atëherë është problem. Një që kjo virusi, që se mbetën vetëm hunë të ngojve të, do me thënë, fillim të e regulon, se kje problema, më kur të mërinë, më shkënia, atër është problemi, a i seriozi. Në këtë moment duhet t'i largoj shkur, kur të vinë në mendje, thujë, o du bilajmë shtanë agjim, fërë të mira për atë, bëndua për atë, o zotë jepi bereqet, o zotë më shiroje, o zotë jepi të mira, o zotë ketje nga gabimtara, dhe unë i këm gabimet e mija, si ka vetë maj, luftojnë këtë mënyrë, shejtanin. Mirë, tjetër është vendose atë në pozitën tënde. Në moment kër une formoj mendim për dika, më thëmë ka dale. Ajo është une. Si kom qef dikush tjetër me qenë dajme, a kom qef me formu mendimet gabushme, s'kom qef. Njojtën vepromet e tjerat. Kjo është parim, dhe me thonë, kjo është parim, subhanallah, parim islam, që besimtari është çka? Vllai besimtarit. Duhet njëjtë me qenë, vëllai. Nuk beson askush për juve, derisa nuk ja dëshiron vëllait vetë atë që ja dëshiron vetes.
Çdo herë kur do më bëj diçka ndaj dikujt, kur do më formoj mendim, veprim kështu më radh, ka dale. Çite veten tënde atje dhe çite atë në pozitën tënde dhe formo veprimin. Kërkush nuk ka qef mi shoh veten e vet, kërkush nuk ka qef me urrejt veten e vet, gjithkush është e don veten e vet. Dhe për fund, çdo herë të kujtohemi vëllezër nga përfundimi. Wallahi, njerëzit të cilët janë marrë me pasimin e vendjekjen e gabimeve të tjerëve, me formimet mendimeve të gabume dhe, dhe me thonë, të pa bazën dhe tjerëve, me akuzimin e të tjerëve, Allah subhanahu wa taala e ka sprovu. Lexoni dash histori, dash raste në mesin tonë, wallahi e di njerëz, i di njerëz me emna, me mbi emna, cilët kanë folë kesh për musliman, kanë folë kesh për axhallar, kanë folë kesh për dietar, i ka sprovu Allah subhanahu wa taala, wallahi sot nuk i bin Allahut në sejdë. A në fillimi është duk vedi muslimoni ma i mirë. Jo njo, me list mund është me bo. Pse? Qa ka qene ma i mirë se une, se ti se ende kena qëndru këto? Qa kena qene na matë mirë se aj? Ta dini se Allah dhe mësë mirë, vetëm se arsia kresore, është mendimi i gabum, urrejtja, pastaj kur shfaqet edhe në vepra, në me thonë, fjallet e këqia për muslimane dhe djetarë dhe sëpravan Allah subhanahu wa taala. Këtu nuk jena sot edhe nesër. Tjepet hapsira mendimit gabum. Tjepet hapsira edhe të fjales gabum. Edhe të bindjes gabum. Problemi është si do tjetë përfundimi. Problemi është si do të dalim para Allah subhanahu wa taala, kura i personi do të lyp hak. Se Allah ty s'ka qu gjykatës. Ka qu këshilus. Për nga menin sa vasele me ka qu qka. Përgzuës dhe qërtus. Kërkon se ka marrë pejgamberin sa selam me zor mishti. Po e ka këshillu. Dhe në ndonjëherë si shkak i mos dëshirës për këshillim, mos dëshirës për veprim në Islam, çka bën? Mas miri vëlla thuj këto s'bohen. Ma ka po kjo s'ash për kujt gjallë, kjo s'ash. Largoj ato, kjo është i shitëm, kjo është i blem, këtë kanë bën kompenzim, e kështu me radhë edhe je rahat edhe ti je muslimani më i mirë dhe vetëm tash kur kemi hyrë në xhenet. Nuk hyet kështu në xhenet. Hyet si kurse kanë hyrë gjeneratat e para, dhe Allahu subhanahu wa taala na bën neve nga ata të cilët kanë mendim të mirë për besimtarët. Dhe Allahu subhanahu wa taala na bën neve dhe gjithë ata të cilët mendojnë mirë për besimtarët. Ta dini se janë njerëz, do të thotë na bashkojnë se këto janë njerëz të cilët mendojnë mirë për Allahun. Mendojnë mirë për Allahun. Kështu ka menduar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Wa akhna dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu alaihi wasallam.